Marina Vjollca konfirmon shtatzanin, na shkriu zemrat me fotografin, kur shfaq barkun e rrumbullakosur. Marina Vjollca dhe Geto Arselimi janë në pritje të fëmijës të tyre të parë. Lajmi që po qarkullon prej ditësh në media. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. E kanë konfirmuar vetë çifti përmes rrjeteve sociale. Marina dhe Geti kanë publikuar një fotografi ku prezantuesja shihet me barkun e rrumbullakosur, duke shkruar: "Ne të tre". Bukuroshja ka publikuar një set tjetër, duke na shkruar zemrat me pamjen e saj.